Të nderuar teleshikues, jemi rikthyer sërish së bashku drejt për së drejti për të vijuar me një tjetër bisedë e cila tashmë krijoi çeli mjaft diskutime, nëse mund ta themi në këtë mënyrë, në lidhje me çështjen e përfaqësuesve të LGBT-s dhe për këtë çështje ne do të flasim me sociologun Ergys Mertiri. Përshëndetje zoti Mertiri dhe mirë se erdhët në studio. Atëherë zoti Mertiri, është hapur një debat pas takimit të përfaqësuesve të LGBT-s nëpër gjimnazet e kryeqytetit. Dhe sigurisht ka pasur mjaft të qëndrime deri diku dhe mjaft të prera, reagime mjaft të prera. Si e gjykoni ju këtë? Është e kuptueshme. Në momentet që një kauzë e cila në një farë mënyrë nuk është e gjenë për krahje në shtresat e gjera të popullsisë, kur ajo shkon përtej disa limiteve të pranueshmërisë shoqërore, do ketë reagime dhe reagimet shpeshherë janë edhe të ashpra dhe të tepruara, edhe sepse në thelb kështu ndodh përgjithsisht me çdo lloj reagimi, shoqërinë shqiptare, jo thjesht se kjo ka ndonjë gjë të veçantë, por edhe sepse shoqëria jonë shpeshherë nuk është se është shumë e informuar për gjërat që ndodhin. Megjithatë, kjo nuk do thotë që reagimi nuk është i drejtë, njerëzit kanë fëmijë të cilët i çojnë nëpër shkolla dhe natyrisht që shqetësohen mbi llojin e edukimit që marrin në shkollat ku ata çojnë fëmijët. Njerëzit kanë të drejtë të shqetësohen se mos edukimi i fëmijëve të tyre mund të çojë në rrjedhoja të cilat ata nuk i dëshirojnë, dhe është në drejtën e tyre që prindrit të mos e duan këtë. Është në detyrën e ministrisë e cila të marrë në konsiderat llojin e edukimit që prindrit duan dhe të mos përdor institucionet arsimore në funksion të agjendave të caktuara, në funksion të ideve, ideologjive etj. Të caktuara, duke kundërshtuar vullnetin e shoqërisë, pra njerëzve të cilëve ajo shërben. Kemi pasur reagime ekstreme edhe nga figura politike, sikurse është deputeti Tritan Shiu apo zoti Ylli Manjani. A i qëndroni këtij lloji reagimi, qoftë edhe nga figurat publike, kundrejt të përfaqësuesve dhe misionit, në thënë nëse mund ta themi, të prezantimit nëpër shkollat LGBT-s? Po është natyrën e zotit Manjani, paktën zotin Tritan Shiu nuk e ndjekur, si thua, ta përdor në një farë mënyre, më thënë, zoti Manjani është njohur si mirë i mediave dhe di të krijojë, themi, efekt mediatik në fjalët e tij. Me sa e vura re, me sa e pash, domethënë, ndoshta nuk jam ndjekur të gjitha, por ato që unë kam ndjekur, pash që zoti Manjani ka ditur të jetë korrekt duke përdorur terma të ashpër, domethënë, duke qenë dhe jurist, domethënë, zoti Manjani di deri ku të shkojë me reagimin e tij. Kështu që nga ana juridike flas që nuk ka shkelur diçka. Sigurisht pastaj tonet e tjera, kjo është në drejtën e kujtdo që pra kjo varet nga niveli i shqetësimit që ka, niveli i perceptimit që ka mbi fenomenet caktuara dhe në këtë aspekt nuk besoj që ka vend për të gjykuar. Po flasim për një strategji të miratuar nga qeveria në vitin 2016, kur përfaqësues të LGBT-s duhet të takohen me prindër dhe mësues dhe jo më nxënës. Ju e keni parë këtë strategji dhe si e vlerësoni? Në fakt nuk është se jam, sepse duhet të them dashur që angazhimet e mia janë të gjëra dhe nuk është se merrem specifikisht me këtë punë që të rrit të ndjek gjithçka që ata bëjnë. Sigurisht si njëri që shqetësohem për çfarë ndodh në shoqërinë tonë, i kam ndjekur me vëmendje deri diku aktivitetet ose agjendën, kam lexuar për to, natyrisht puna vet, zanati im më lidh që ta kem thua pjesë të studimeve të mia edhe këtë aspekt. Por duhet të them këtë që e para njëherë nuk mendoj që është fort normale, fort e kuptueshme, domethënë që qeveria të miratojë një agjendë apostafat, themi, për një prej grupeve që pretendojnë se marginalizojnë, diskriminohen etj. Në Shqipëri. Ky është një vend ku diskriminohen, dhunohen, bien pre e bullizmit, represionit etj. Domethënë grupe të mëdha shoqërore, domethënë lloje të ndryshme individësh etj. Bullizmi është një problem i tmerrshëm në shkollat tona aktualisht që po flasim. Dhe madje unë e quaj bullizmin diçka të përhapur në gjithë shoqërinë tonë, në çdo aspekt, në çdo fushë tjetër, që nga parlamenti, media etj. Dhe nga ky perspektivë, domethënë duket e tepruar që shteti të krijojë kaq shumë vëmendje, kaq shumë kujdes, kaq shumë dëshirë për t'ia hapur dyert një komuniteti për cilin shoqëria ka debat, jo këtu, po kudo në gjitha shoqëritë dhe në shoqëritë më liberale të botës perëndimore.
Ky lloj predispozite e shtetit dhe shumë aktorëve të shoqërisë civile për të kujdesur në mënyrë të veçantë për këtë komunitet, lë të kuptohet ose krijon paktën idenë që këtu nuk kemi të bëjmë me interes thjesht për hir të nevojës që ne kemi për të luftuar fenomene të tilla si bulizmi, por një lloj përpjekje për të ndihmuar një kategori të caktuar njerëzve ose një grup idesh të caktuara të ndikojë në shoqëri për të prodhuar atë që ndryshe në një gjuhë tjetër njihet si asimilim kulturor, si transformim kulturor, si ndryshim të mënyrës jetesës. Tani këtu hapim një fushë të gjerë për të diskutuar se çfarë është kjo mënyrë jetese, çfarë elementesh kulturor, çfarë është kultura etj, gjëra të cilat ndoshta do të mund të diskutojmë, por debati bëhet shumë i gjerë dhe në këtë kuptim unë them që duke bërë këtë shteti ka shkelur, themi, të drejtën e vet, ka shkelur kornizën e kufijve të vet, sepse në gjykimin tim shteti nuk ka absolutisht detyrë të imponoj një ideologji të caktuar, një frym të caktuar të menduarit ose një mënyrë të caktuar të menduar ose një mënyrë jetese. Shteti ka për detyrë të kujdeset për problemet të cilat paktën shoqëria gjen një konsensus, dhe ka për detyrë një farë mënyre pra t'ju shërbej individëve, jo ti ndryshoj individët. Të dhunoj. Jo, pra themi për ta ilustruar ndoshta, ne themi shteti është depolitizuar, shkolla është depolitizuar, shteti është laik, shkolla është gjithashtu laike. Për sa kohë ne nuk lejojmë që në shkolla shteti të bëhet palë me një nga ideologjitë e caktuara politike apo një prej feve të caktuara të cilat janë prezente në shoqërinë shqiptare, atëherë si mundet shteti të bëhet palë në një debat kulturor, ideologjik etj me një prej grupeve të caktuara i cili për më tepër është në minorancë në raport me pjesën tjetër të shoqërisë. Ju si sociolog, zoti Mertiri, e gjykoni pozitive faktin që kjo kategori e caktuar mund të takohen me fëmijët në përgjimnase duke pasur parasysh dhe ndërgjegjësimin e shoqërisë sonë për prirjet e ndryshme seksuale? Tani kjo është pjesa e dytë e kësaj. Domethënë, shteti thotë këtë, ose paktën me sa kam ndjekur për rëndësimet e disa prej përfaqësuesve të shoqatave LGBT, ata pretendojnë që kemi pra ne jemi korrekt, jemi në rregull me ligjit, është miratuar një strategji dhe po ndjekim atë. Dakord, domethënë nga ky premis ata duket që funfare e shtetit që ne ka dyert dhe nuk jemi ne që po shkojmë fshehtas ose po thyem ndonjë ligj. Në fakt dhe vërejtja duhet adresuar tek qeveria në fakt dhe tek Ministria e Arsimit. Ministria një pamje të parë pretendon që shikoj ne po luftojmë bulizmin dhe këta janë një prej grupeve të cilat preken nga bulizmi. Unë siç e thash më parë, domethënë thash që pse duhet të bëhet diskriminim ku një grup privilegjohet ndaj fenomenit bulizmit dhe ndërsa të tjerët lihen harres. Domethënë që edhe kjo është e padrejtë vetvete. Por nga ana tjetër ka diçka, a jemi ne të sigurt që duke përdorur një projekt për një çështje që në thelb është e drejtë, pra që pjesëtarët të një komuniteti caktuar të mos diskriminohen, të mos sulmohen, të mos të ndjehen në presionin e shoqërisë. Nga ana tjetër, pra i hapet dyert asaj që quhet propagandë e një grupi të caktuar. Tani çfarë lloj themi rahatie mund të kemi ne që kjo propagandë nuk është bërë. E para, e dyta, në momentin që ne marrim, thrasim, ftojmë në takime me studentë, dhe duhet thënë nëse këta pretendojnë që me prindër nuk është e vërtetë, sepse të paktën në Facebookun e një prej aktivistëve të kësaj ishte me foto, me të shkruar që ka pasur aktivist transgjinor të cilët kanë marrë pjesë në takim me gjimnazistë, jo me nuk kanë respektuar strategjinë e miratuar në 2016 të qeverisë. Po kjo është ideja tash, domethënë, a është kjo strategjia përfshin predikimin për t'u mbushur mendjen të rinjve që homoseksualiteti është diçka e mirë, është diçka e pranueshme, diçka që ata duhet se s'bën ta pranojnë si vlerë, padyshim që gjithkush ka të drejtën e vet të thotë që unë mendoj që është e mirë, dikush tjetër që s'është e mirë, por shteti me çfarë të drejtë bëhet palë në këtë lloj debati. Imponon. Kjo është, domethënë në momentin që shteti bëhet palë me një lloj debati dhe vjen të thret njerëz të cilët ndajnë përvojat e tyre, paktën kështu flitej në atë çfarë unë lexova, nëse një transgjinor vjen dhe ndan përvojën e vet si transgjinor, pra shpreh aty sa mirë ndihet ai, se sa gjë e mirë është, domethënë etj. Kjo në gjykimin tim nuk është një projekt më për të mbrojtur një kategori të caktuar njerëzish nga bulizmi,
por është një projekt I cili propagandon një sjellje e caktuar përkundër një sjellje tjetër e cila e konsideron këtë gjë të gabuar. Unë gjykoj që shteti nuk ka dhe nuk mund të bëhet palë. Është njësoj sikur shteti të dalë dhe të bëjë propagandë për një parti të caktuar sepse mendon që grupet caktuara të kësaj partie ndjen të paragjykuar nga shoqëria. Be fjala, ku diun, partisë X Çamve për shembull, paragjykojnë Çame dhe atëherë thrasin eksponent partisë Çame që të flasin se ç'është partia e Çame. Kjo në gjykimin tim është e gabuar, shteti është bërë palë në një debat dhe për më tepër po përdor institucionet publike, aq më tepër shkollat me fëmijë, ku fëmijët duhet I mbajmë larg indoktrinimeve të caktuara për propagandë. Pra shteti bëhet të themi instrument propagande për agjenda caktuar siç është dhe agjenda LGBT. A I gjykoni të vlerë pikërisht këtë lloj strategjie në këtë moment që ne flasim duke pasur parasysh problematikat e shumta që ka arsimi në Shqipëri dhe sikurse edhe të rinjt shqiptar? A I gjykoni të vlerë, domethënë, këtë lloj strategjie në këtë moment që ne po flasim? Pra pse ka ardhur pikërisht tani, pse kulmi I kësaj strategjie ka ardhur pikërisht tani për të përballur me këtë lloj kategorie? Ka një avancim të agjendës G, të agjendës LGBT, kudo nëpër botë, në fakt, do të thënë, çështja është shumë e gjerë dhe nëpër botë ka probleme, ka shumë probleme dhe ka një përpjekje, duhet thënë që tashmë ka kaluar një fazë tjetër nga faza e kërkimit të drejtave tek faza e imponimit. Dhe ky avancim I agjendës ka bërë që të ketë reagime shumëta edhe nëpër botë. Do të thënë, po të shohësh, unë kam parë dhe autorë ndryshëm, sociolog, aktivistë, të cilët tashmë ndjehen të kushtëzuar, pra ndjen se ka një mungesë lirie për të shprehur gjykimet e tyre për to. Bëjnë nëpër vende të caktuara bën organizime takime me studentë dhe dalin aktivistë I prishin mbledhjen, del vetë shkolla I pengon sepse nuk do që të përballet me kundërreagime etj. Pra ajo që quhet sjellja korrektesa politike është një mjet për të penguar gjykimin, fjalën lirë për të shprehur një ide tjetër nga ajo çfarë ato predikojnë. Jo vetëm kjo, por shumë në Amerikë është bërë zakon tashmë që shumë prej aktivistëve LGBT shkojnë pikërisht tek pasticëri të individëve që mund të jenë më konservator, të cilët nuk janë pro martesës midis njerëzve me gjinit të njëjtë dhe u kërkojnë që të bëjnë torta martesash për çifte homoseksuale, domethënë. Dhe reagimi është kur ata refuzojnë t'ja bëjnë, pra të bëjnë tortë sepse thotë kjo është kundër parimeve të mia, unë nuk jam pro kësaj martese dhe nuk bëj tortë për ata që martohen. Ka presione të llatarshme të cilat I detyrojnë shumë prej tyre të shkojnë deri në zgjedhjen ose deri në përballjen me mbylljen e aktivitetit. Jo vetëm kaq, po unë kam parë raste klinikash psikiatrike të cilat trajtojnë pjesëtarë të komunitetit LGBT për të kthyer në një, pra nga gay në straight, domethënë në jo homoseksual, dhe këta detyrohen me presione të shumë të mëdha, biles në Angli shpesh janë kërcënuar që do mbyllen këto klinika, sepse në gjykimin e agjendës G këto janë sharlatan sepse nuk ka mundësi sipas tyre të kthehesh nga G në straight. Ndërkohë që ka studime pafundësisht, siç ka edhe të kundërt, në fakt sepse kjo çështje betej është. Ka të kundërt të cilat thonë që po është e mundshme të kthehen. Dhe në fakt klinikat kanë rezultate, sigurisht jo 100%, jo të gjithë arrin të kthehen, por një pjesë. Në gjykimin tim kjo është një dhunim I të drejtave të homoseksualëve, pra të komunitetit gay. Për sa kohë ti komunitetin gay e privon për të zgjedhur të mos jetë më gay, atëherë ti ke shkelur drejtat e njeriut me këtë. Në emër të një shkence që ti e prodhon në funksion të një agjende të caktuar, të agjendës tënde. Pra ti e përdor shkencën ideologjikisht dhe nëpërmjet protestave, lobingjeve, të gjithë mjeteve që ti ke në dispozicion, dhunon të drejtën jo vetëm të psikiatrit për të ushtruar një aktivitet, që në gjykimin tim është krejtësisht I ligjshëm, por edhe të drejtën e vetë personave LGBT të cilët duan mos jenë më LGBT. Kjo është zgjedhja e tyre. Pra shkohet deri këtu. Dhe unë gjykoj që edhe në Shqipëri, qoftë ndaj presionit dhe polikamëve të caktuar të cilët shprehen kundër agjendës, po veprojnë një gjë, një lloj presioni për të penguar lirinë e të shprehurit tek personat të cilët kanë të drejtën të gjykojnë se kjo sjellje është e gabuar. Kjo është mendimi I tyre. Edhe në qoftë I gabuar ky mendim,
njeriu në demokraci, në liri, ose pra një sistem që promovon lirinë, liria presupozohet që unë kam të drejtën dhe lirinë për të gabuar, jo lirinë për të thënë vërtetën, sepse kjo nuk ka kuptim. Fund fare, kush është ai që e ka të vërtetën si monopol? Pra kjo është një përpjekje për të monopolizuar të vërtetën dhe për të penguar lirinë e shprehjes që shkon në kundërshtim me këtë. Sa mund të ndikojnë adoleshentët e Shqipërisë, flasim gjithmonë për Shqipërinë, kur takojnë personat e LGBT-s? Natyrisht, sepse ka një prirje që kam dëgjuar shpeshherë, më thënë aktivistë agjendës, të cilët thënë që nuk është smundje ngjitse. Pra kjo nuk do të thotë që ti nëse takon një homoseksual bëhesh homoseksual. Është e vërtetë, nuk patjetër që jo çdo njeri pra arrin me një homoseksual dhe bëhesh i tillë, por studimet caktuara, tash duhet hapur librat për t'i gjetur, për t'i sjellë, ka të dhëna pavarësisht debateve, gjithmonë mund të themi që ka debate, por debate shpeshherë manipulohen, ka të dhëna të cilat tregojnë që numri i homoseksualëve priret të rriten aty ku sjellja bëhet gjithmonë më prezente, gjithmonë më publike, gjithmonë më pranueshme. Pra ka një prirje të rritet. Dhe faktikisht ne shohim që në vendet ku liria në këto gjëra është më e madhe, numri i homoseksualëve është më i madh. Agjenda pretendon që aty thjesht deklarohet më shumë, por kjo është për mua nuk është argument bindës, sepse mundësia për të deklaruar është kudo, domethënë, por varet sa e promovon sjelljen. Në gjykimin tim, një sjellje promovuar padyshim që nuk rrezikon gjithkënd, por ama rrit predispozitën që personat të jenë më të prirur, pra ata që janë më të vulnerabël për të bërë gay, sigurisht që predispozita e tyre rritet. Në gjykimin tim nuk ka asnjë dyshim që kjo ndikon deri diku. Pastaj nuk është problemi thjesht tek a bën apo s'bën homoseksual të rinj që dëgjojnë. Problemi është tek indoktrinimi. Unë besoj që shkolla nuk ka të drejtë të indoktrinojë dhe të përdor institucionet. Pra, ne kemi besuar fëmijët sistemit arsimor. Dhe kur t'ia beson fëmijën tënd, gjë më shtrenjtë, ja beson këtij sistemi arsimor, ai ka për detyrë të mos ta shpërdorë këtë besim dhe të mos indoktrinojë fëmijët tanë me atë ideologji që ai kërkon të përhapet. Gjej mënyrat e tua, promovoj si të duash të sjellje, bëj debate të tjera për ta sjell krejt natyrshëm prezencën e profesorëve të LGBT-s. Po për mua nuk është shqetësimi për ta sjellë shumë natyrshëm. Shiko, është e vërtetë diçka që nuk mund të mohojmë që diskriminohen ose më saktë fjala diskriminim është çike duhet konstatohet realisht, por paragjykohen, kjo është e vërtetë, ndoshta fyhen, ndoshta ndjen në presione të tjera. Por mbi të gjitha, homoseksualiteti është diçka, seksualiteti vetvete është diçka intime, dhe nuk ka pse, po them gjykimin tim është jo logjike, që të kthehet në kaos diçka intime, diçka që ti e bën në privatësi, nuk ka pse ti të kesh nevojën ta promovosh atë, domethënë. Dhe pastaj të thuash që shiko, unë e deklaroj dhe tjerët s'ma pranojnë, domethënë. Natyrisht, ne duhet të edukojmë fëmijën që reagojnë agresivisht ndaj asgjëje, sado të jetë e ndryshme nga ne. Jetojmë një botë ku njerëzit janë të ndryshëm dhe duhet të mësohemi të bashkëjetojmë me të ndryshme. Kjo është e padiskutueshme. Por në anë tjetër, kjo nuk do të thotë që ne të pranojmë çdo lloj ose më saktë prirje diversiteti që ne mund të kemi. Ka njerëz të cilët nuk e pranojnë ose më saktë e konsiderojnë të gabuar atë. Ata kanë drejtën të promovojnë idenë që kjo sjellje nuk duhet përhapet. Është e drejta e tyre, është e drejta e tyre të mendojnë që shiko, kjo gjë për 1 2 3 4 arsye, të cilat vlen të debatojnë, të diskutojnë, është e dëmshme për shoqërinë. Sjell një shoqëri e cila natyrisht dikush mund thotë që dhunimi i komuniteteve të caktuara është më i dëmshëm, sigurisht. Patjetër, çdo lloj forme e dhunës dhe e represionit apo e presionit ndaj individëve është e dëmshme. Por kjo nuk na pengon, nuk është arsye për të mos thënë dhe tjetrën që edhe kjo sjellje, paktën në gjykimin e disa të tjerëve, është gjithashtu e dëmshme. Pra, liria për të bërë diçka nuk presupozon dhunimin e lirisë tjetër për të thënë që ajo gjë nuk është e duhur. Mirë, zoti Mertiri, unë të falenderoj që ishe me mua në studio sot. Ju falenderoj. Të nderuar teleshikues, bashkë kemi përfunduar në këtë moment rubrikën e Ftuarit ditës.